Ba, dhe s'pep kre. Fermun. Sërësha? Sërësha. Piti kë dhe s'peka. Dej? Ka urma? Na, awa qi e ka? Awa qi e ba? Kur pjeva. Qi? Kur pjeva. Kur. Kur pjeva. Ewa qi? Dej, seri ka mëzuzum. Seri me ike ka. Seri e shi? Dhe seri për s'kole ka. Awa zanën qi? Awa një ka ka, awa e bra. Dej, a o qi e ka? Kure e ka piti ka, kure më të ka? Kadrma. Kadrma, to. To? Kadrma, to. Kadrma, to. Kadrma, to.